Përshëndetje të dashur miq, e sot do të nisim mësimin e 6, por para se të nisim mësimin e 6, dua t'ju kërkoj disa gjëra të vogla. Si fillim, klasa jo sa vjen dhe po bëhet më e madhe, për këtë arsye e kam vendosur që të bëj diçka e cila do të jetë shumë mirë për ju. Pasi tani po bëjmë dhe detyra në komente, po dhe pyesim për gjërat për të cilat mund të shkëmbejmë ide, nëse dikush e ka atë pyetje dhe pyetja juaj mund të jetë e njëjtë, atëherë dhe ju merrni përgjigje nëpërmjet këtij personi që pyet e të tjerë e të tjerë, dhe për këtë arsye kam vendosur që për të gjitha pyetjet, komentet, vërejtjet, sugjerimet, pra për çdo gjë të komentoni në YouTube dhe për shembujt e fjalive, çdo gjë në YouTube, pasi YouTube-i do të jetë si bloku jonë i shënimeve. Aty do të kemi shembuj, do të kemi pyetje, do të kemi vërejtjet, korrigjimet e detyrave, pra çdo gjë do të jetë në YouTube. Ju lutem, Facebook-u dhe Instagrami do të jenë vetëm mjetet që unë do ju njoftoj ju që video e re është postuar, vetëm kaq. Për çdo lloj reagimi tjetër, ju lutem përdorni YouTube. Pasi është shumë mirë për ju dhe për mua gjithashtu, por shumë mirë për ju që ju t'i keni çdo gjë të përmbledhura në një vend, dhe mos ju duhet që të filloni të lexoni komentet në YouTube për fjali të ndryshme, pastaj të shkoni sërish në Facebook të kontrolloni për fjali të tjera dhe pastaj por prit, si kjo fjali ishte edhe një në YouTube, ku është ndryshimi dhe kështu me radhë, është shumë e lodhshme. Pra, është shumë mirë për ju që t'i kemi të gjitha në një vend. Edhe për mua gjithashtu është më mirë që të jemi të përqendruar vetëm në një rrjet, në mënyrë që unë ta di që por kam për t'ju përgjigjur nxënësve të mi këtu. Dhe jo këtu, është shumë e lodhshme. Kjo ishte për sa i përket YouTube-it dhe pra klasës tonë me YouTube, me Facebook. Dhe tani do të hidhemi në mësimin 6. Në mësimin e 6 do të mësojmë present continuous, që do të thot koha e tashme e vazhduar, pra do të mësojmë një kohë tjetër foljeje. Do të mësojmë diferencën midis kohës së tashme të vazhduar dhe kohës së tashme të thjeshtë, pra difference between present simple and present continuous, që do të thot diferenca midis kohës së tashme të thjeshtë dhe kohës së tashme të vazhduar. Do të mësojmë gjithashtu can dhe could, që është folja mund, dhe koha e shkuar e foljes mund, që është could, mundja. Dhe possessive s do të mësojmë se si të formojmë pronësin me anë të apostrofës, pra se si të shprehim që diçka është e dikujt me anë të apostrofës. Le të fillojmë me present continuous. Present continuous, the present continuous describes an activity happening now. Pra koha e tashme e vazhduar përshkruan një aktivitet që ndodh tani, pra në momentin kur jemi duke folur. Për shembull, çfarë po bëj unë tani? I am explaining the lesson. Unë jam duke shpjeguar mësimin, ose unë po shpjegoj mësimin. You are listening to me. Ju po më dëgjoni mua. Pra, çfarë është koha e tashme e vazhduar? Është një kohë foljeje që në Shqip nuk ekziston më vete. Është në kohën e tashme, por në anglisht është më precize kur ti bën diçka në momentin e të folur, se është më e specifikuar. Pra, është ndryshon nga diçka që ti e bën në përgjithësi, ndryshon kjo gjë nga ajo që ti e bën në momentin kur flet. Në momentin kur flet përdoret present continuous. Gjithashtu, present continuous përdoret dhe për të përshkruar një aktivitet në një të ardhme të afërt, pra në një aktivitet që ti do ta bësh së shpejti, pra shumë shpejt, shumë afër nga momenti kur ti je duke folur. Për shembull, pas disa orësh unë do të shkoj në Lozan. Lozana është një qytet në Zvicër. Pas disa orës do të shkoj në Lozan. Si është në anglisht? Në Shqip ne përdorim kohën e tashme, kohën e ardhme, më falni. Do të. Në anglisht përdoret I am going to Lozan soon. Që do të thot, do të shkoj në Lozan së shpejti.
ose për shembull kur ti nisesh me që kam shumë nxënës që janë student, po marr këtë shembull, për shembull kur ju niseni nga Tirana ku studioni për shembull dhe ktheheni në qytetin tuaj të lindjes për të takuar familjen në fundjavë. Si do thoni ju? Do thuash për shembull, do të më pres babi në stacion. Pra babi do të të pres në stacion e do të të marr të të çojë në shtëpi. I gjithë ky aktivitet në anglisht quhet pick up. Pra, kur dikush të pret dhe të merr, të çon në destinacionin që ju doni, quhet pick up. Dhe thoni, he is picking me up. Ai do të më pres, pra do të më marr nga aeroporti, nga stacioni i autobusit. E shpjegova çfarë është pick up. Por, si formohet present continuous? Present continuous formohet nga folja jam ose folja to be plus folja normale plus ing, që është ing. Pra formohet nga folja jam plus një folje në formën e saj bazë plus ing. Për shembull, I am, am është folja to be. I am playing. Play është folja luaj, play. Dhe ing është këtu, pra play plus ing. I am playing football. Ndërsa kjo është forma pozitive, pra forma pohore, ndërsa forma negative do të bëj I am not playing football. He, she, it is playing ose not playing football, we, you, they are playing ose not playing football. Pra, si që shini, zgjedhohet vetëm folja jam, vetëm folja jam ndryshon. Folja play është gjithmonë playing. Ndërsa, forma pyetëse do të formohet me antë. The verb to be plus subject, plus verb, plus ing. Pra, do të kaloj folja jam në fillim, do të kemi një krye fjal, ose një përemër, do të jetë folja bazë plus ing. Për shembull, where do të thotë ku, where am I playing football? Ku jam duke luajtur un football? Pra kemi foljen to be, kemi përemrin ose kryefjalën, kemi foljen bazë plus ing, kemi dhe një pjesës plotësuese football. Pra where am I playing football? Where is he, she, it playing football? Where are you playing football? Ose where are we playing? Where are they playing football? Gjithashtu kemi dhe formën pyetëse me të cilën ju mund të përgjigjeni vetëm po ose jo. Pra, mund të bësh këtë po luan ti football, për shembull? Are you playing football? Po luan football? Dhe përgjigja do të jetë yes, I am, ose no, I am not. Po, unë jam, ose jo, unë nuk jam. Sepse gjithmonë të pyetjet me të cilat ti përgjigjesh po ose jo, gjithmonë në këto pyetje do të keni vetëm përgjigja do të jetë vetëm me një kryefjalë plus foljen e cila është përdorur në fillim të pyetjes. Si mund ta shkruajmë ne sakt formën e foljes me ing? The spelling of verb in ing. Që do të thotë drejtshkrimi i foljes me ing. Most verbs just take ing. Shumica e foljeve vetëm marrin ing në fund. Për shembull, go do të bëhet going, cook do të bëhet cooking. Ndërsa ato foljet me të cilat mbarojnë me e, e-ja do të bjerë dhe do të marrë ing. Pra, if infinitive ends in e, we drop e. Nëse infinitive ose forma baze foljes mbaron me e, e rëzojmë n. Për shembull, write që është shkruaj do të bëhet writing.
take do të bëhet taking. Në të dyja rastet e-ja është rrëzuar, pra e-n e kemi hequr dhe kemi vendosur i në g. In one syllable verbs, when it has one consonant plus one vowel plus one consonant, we double the last consonant. Pra, në foljet një rrokshe, kur kemi një bashkëtingëllore plus një zanore plus një bashkëtingëllore, bashkëtingëlloria e fundit do të dyfishohet. Për shembull, put do të bëhet putting, sit sitting. Pra, kemi dy të në të dyja rastet. Tani do të mësojmë diferencën midis, pra ndryshimin midis kohës së tashme dhe kohës së tashme të vazhduar. Present simple is the tense we use when we are talking about everyday things and habitual actions in general in the present. But present continuous describes things that we are doing in a specific moment as the action is an ongoing action. Kjo është një fjalë e gjatë, le ta marrim hap pas hapi dhe ju kështu mësoni fjalë të reja, le ta përkthejmë dhe të mësojmë dhe rregullin. Present simple është koha e tashme. Is the tense është koha. Tense është kohë, kohë folje. Is the tense we use when we are talking është koha që ne we use, ne përdorim, use është folja përdor. Ne përdorim when, kur, we are talking, kur jemi duke folur, e shini are talking, këtu është present continuous, është folja talk që do të thotë flas, are talking do të bëhet present continuous, pra po flasim që jemi duke folur about everyday, rreth, everyday things, do të thotë gjërave të përditshme. The and habitual actions, dhe veprime të zakonshme. Habit është zakon, habitual është të zakonshme. In general, është në përgjithësi, in the present, në të tashmen. But, present continuous, por koha e tashme e vazhduar, describes things, përshkruan gjëra, that we are doing, të cilat ne jemi duke i bërë in a specific moment, në një moment specific, as the action is on ongoing, is an ongoing action. Ndërkohë që aksioni është duke u bërë. Pra, tani ta themi të gjitha në shqip që ju ta kuptoni. Koha e tashme tregon një aktivitet që ti e bën gjithmonë, pra në jetën tënde të përditshme ti e bën gjithmonë, pra është gjithmonë i vërtet, ose një veprim, një zakon që ti ke, që ti e bën në përgjithësi, në të tashme. Ose diçka që e bën zakonisht, pra diçka që është afatgjatë në të tashme. Ndërsa present continuous, koha e tashme vazhduar, tregon diçka që ju e bëni në momentin që jeni duke folur. Në momentin që jeni duke folur, pra tregon është një veprim që ndodh në një moment specifik në të tashme, jo në një të tashme të përgjithshme. Për shembull, he always goes to the cinema. Ai gjithmonë shkon në kinema. But now he is going to the park. Por tani ai po shkon në park. Pra, e shini dallimin, gjithmonë ai shkon në kinema, është diçka që ai e bën gjithmonë. Por tani ai po shkon në park. Tani që ne flasim, ai është duke shkuar në park, nuk po shkon në kinema, është diçka që ai e bën vetëm në momentin që ne po flasim. Tani do të mësojmë can dhe could. Pra, foljen mund në kohën e tashme. Can dhe could është në kohën e shkuar mundja. Can dhe can't kanë të njëjtën formë të gjitha vetat. Can't është forma negative e can. Të dyja këto kanë të njëjtën formë në të gjitha vetat. Pra gjithmonë janë can ose can't. Dhe could është e njëjta gjë. Could ose couldn't. Nuk ndryshojnë kur formën. I can, you can, he, she, it, we can, you can, they can, është gjithmonë can. Dhe
Dhe kanë është e njëjta gjë. Ai kanë, ju kanë, he she eat we you they can't. Dhe nuk ka do apo does për të formuar negativin apo pyetjen, gjithmonë përdor veten e saj për të formuar negativ apo pyetje, dhe ndiqet nga një folje që është në formën e saj bazë, pra në infinitiv, por pa pjesën to përpara, sepse kemi thënë që forma bazë në anglisht e foljeve është to plus foljen, to play për shembull, luaj. Ndërsa në me could dhe me can ndiqet nga një folje pa to. Ok, do t'i marim me shembull që ju t'i kuptoni këto rregulla. Si fillim, can dhe could le të marim si bëhet në pozitiv dhe në negativ. Tham që can dhe could nuk e ndryshojnë formën e tyre. Dhe do të jetë I can ose I could swim. Me një shile është pozitivja ose forma pohore. Me të kuqe është forma negative. I can swim. Un mund të notoj. I could swim, un mundja të notoja. He, she, it can swim. We, you, they can swim, ose could swim. Pra, në të gjitha vetat është can ose could. Dhe negativja, negativja formohet nga can not, ose could not, ose forma e shkurtër e can not është can't, dhe forma e shkurtër e could not është couldn't. Pra, I cannot, ose I can't swim. I couldn't ose I could not swim. Dhe kështu, he, she, it, could, couldn't. We, you, they could, couldn't swim. Ose can, can't swim. Pra në të gjitha vetat është e njëjt. Ndërsa pyetja është në ndryshe nga format e tjera që kemi mësuar bëhet me do, këtu e kemi me can. Pra është what can I do? Çfarë mund të bëj? Ose what could I do? Çfarë mundja të bëja? Nuk është what do I can do? Çfarë mund të bëja unë? Me pjesën do që kemi thënë përdoret për të ndihmuar në formimin e pyetjes. Në këtë rast është I what can I do? Çfarë mund të bëj? What could I do? Çfarë mundja unë të bëja? Dhe në të gjitha vetat e tjera është e njëjtë. Gjithashtu kemi dhe formën e shkurtër, kemi dhe formën e pyetjes, më falni, formën e pyetjes me po ose jo. Kemi can you swim? Mund të notosh? Yes, I can. Po, un mundem. No, I cannot. Jo, un nuk mundem. Could you see her? Mund ta shoh, mundje ta shihi atë? Është forma se si ti përgjigjesh could. Pyetjes me po jo, por me could, jo me can. Është e njëjta gjë. Could you see her? Yes, I could. No, I couldn't. Po, un mundja. Jo, nuk mundja. Kjo ishte përsa i përket can dhe could. Tani do të mësojmë se si të formojmë pronësin me apostrof së. Çfarë është pronësia? Pra, kur ti tregon që diçka i përket dikujt. Për shembull, ne themi, kjo është fletoria e Emma's. This is Emma's notebook. Formohet me apostrof së. Për shembull, my brother's name is Ardit. Në këtë rast, apostrof së-ja nuk është shkurtimi i foljes is, por është përkthehet i e të së, pra i e të ose së dikujt. Për shembull, kjo fjali përkthehet, my brother's name is Ardit. Emri i vëllait tim është Ardit. Ose this is Ardit's dictionary. Ky është fjalori i Arditit. Pra, kjo ishte përsa i përket possessive me apostrof së. Thjesht vendoset së-ja pas emrit për të treguar që kjo që ajo që vjen pas së-s i përket këtij emrit që lidhet me apostrof së. Për shembull, Ardit's dictionary. Ajo që vjen pas së-s është dictionary, pra fjalori i përket atij që është para së-s. Kush është para së-s?
arditi, kujt i përket fjalori arditit, pra, ky është fjalori i arditit. Kjo ishte për sa i përket mësimit të sotëm, mësuam kohën e tashme të vazhduar ose present continuous, mësuam foljen can dhe foljen couldn, dhe foljen could, pra foljen mund, në kohën e tashme dhe në kohën e shkuar, dhe mësuam dhe possessive, pra mësuam pronësin e cila formohet me apostrof s. Faleminderit për vëmendjen tuaj, do të shihemi së bashku në mësimin e radhës, deri atëherë mos harroni fjalit. Mos harroni të bëni detyrën në koment poshtë. Dhe mos harroni gjithashtu, për çdo gjë është YouTube, jo Facebook dhe Instagram. Për çdo gjë shkruani në YouTube, ju lutem që të gjithë të jemi të organizuar dhe jo të jemi të punojmë në një mënyrë të rrëmujshme. Është sikur të keni shumë fletore për vetëm një gjë. Do të ngatrojni, është më mirë të keni një fletore dhe të keni të gjitha gjërat në këtë fletore, dhe YouTube është fletoria ose bloku ynë. Kjo ishte e gjitha për mësimin e radhës, do të shihemi së shpejti në mësimin 7, deri atëherë, see you soon my dear friends, goodbye! Like night.